Asnjë politikan në 75 vjeç nuk do të marrë vaksinën për Covid në këtë fazë. Kryeministri përsëriti se vaksinimi nuk nisi për qëllime elektorale. Në komunikimin me mediat Rama Sqeroi edhe denoncimet për logon e Partisë Socialiste në mask janë shkronja, lule yje që do të vazhdojë të mbajë, u shpreh Rama. Persona të kërcënuar apo të hequr nga puna nga të pandehurit e dosjes 184 morën pjesë në seancën e parë të procesit në gjykatën e Dibrës. Seanca u shtyp pasi Partia Demokratike si kallëzuese në këtë proces kërkoi kohë për të njohur me dosjen e prokurorisë. Katër funksionarët vendor akuzohen për shpërdorim detyre dhe kanosje të zgjedhësve. Një fshat i Skraparit me mbi 100 familje nuk ka asnjë mjek në këtë kohë pandemie. 20 banorë aktiv me Covid duhet të bëjnë 10 kilometra rrugë për të marrë shërbim mjekësor. Pleqtë e sëmurë të fshatit Kakruk ndjehen të friksuar, do të vdesim në shtëpi. Parakalimi i gabuar i 45 vjeçarit nga Kosova ishte shkaku i aksidentit tragjik në rrugën e kombit. Ekspertiza tregoi se edhe kamioni nuk mundi të shmangë përplasjen me Citroenin pavarësisht frenimit. Në këtë ngjarje fatale humbën jetën 4 persona të një familje.